Presidenti rus Vladimir Putin ka parlemruar Amerikën dhe aleatët e saj kundër marrjes së një veprimi të njanshëm në Siri. Ai tha se çdo veprim ushtarak pa miratimin e organizatës së Kombeve të Bashkuar do të jetë një agresion ndaj një shteti sovran. Ai bëri thirrje që të kërkohet mandati i Kombeve të Bashkuara për ndërhyrje në Siri. Por rezolutat e shtruara në Këshillin e Sigurimit marrin veten ruse dhe kineze, duke bllokuar reagimin e përbashkët ndërkombëtar. Nuk përjashtojmë mbështetjen në Këshillin e Sigurimit të ndërhyrjes në Siri, por kjo vetëm nëse na paraqiten prova bindëse për të çdo dyshimi që presidenti Bashar al-Assad ka përdorur armët kimike. Ndërkohë, Parlamenti i Francës do të mbajë sot një seancë të jashtëzakonshme për të diskutuar situatën në Siri. Presidenti François Hollande ka ofruar publikisht mbështetjen për Shtetet e Bashkuara në aksione ushtarake kundër regjimit të Bashar al-Assadit. Nga ana tjetër, Komiteti për Marrëdhëniet e Jashtme të Senatit Amerikan ka rënë dakord për rezolutën, e cila autorizon forcën ushtarake në Siri për të ndëshkuar Damaskun për sulmin e dyshuar kimik. Sipas raporteve të mediave amerikane, rezoluta ndalon trupat toksor amerikan nga operacionet luftarake dhe vendos afatin maksimal prej 90 ditësh për çdo aksion. Sekretari i Shtetit John Kerry deklaroi se reputacioni i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe aleatëve të tyre do të dëmtohet nëse Washingtoni nuk vepron.